Kjo është hapësira ku së shpejti do të nisin punimet për ndërtimin e kompleksit të 4 kullave Durrësi Tower. Në zemër të Durrësit, disa metra larg bashkisë së qytetit dhe drejtorisë së tatim taksave, do të hedhin 7 4 kullat, më e larta e të cilave është 30 kate dhe më e ulta 8 kate. Kompleksi shumë katësh do të ndërtohet në zonën historike të qytetit bregdetar, vetëm disa dhjetra metra larg në vijë ajrore nga banesat që rrezikojnë të shëmben për t'i hapur rrugë projektit të shumë debatuar Tit Durrës, që synon rihetsimin e qendrës historike të qytetit antik. Në të njëjtën kohë, kullat shumëkatëshe do të ndërtohen shumë pranë zonës, ku mendohet se ekzistonte në lashtësi teatri antik i qytetit, të cilin e përmend në raportet e saj, edhe AADF, Fondacioni Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim, që ka hartuar projektin për ndërhyrje në zonën Tit Durrës. Kulla 30 katëshe do të nisë ndërtuari së shpejti, pasi projekti ka marrë pak ditë më parë lejen e ndërtimit, e cila mban datën 19 shkurt. Subjekti ndërtues është kompania TNG SHPK, e cila në qendrën kombëtare të biznesit figuron me administrator për parim Cenën. Në vendin ku do të ndërtohen 4 kullat është vendosur tabela e punimeve, ku specifikohen të gjitha detajet teknike lidhur me ndërtimin e tyre. Projekti Durrësi Tower do të zhvillohet në vend të godinave 2 dhe 3 kate, në pronësi të familjes Fani. Kulla më e vogël që do të ndërtohet do të jetë 8 kate, ndërsa të tjerat 17, 24 dhe 30 kate. Lartësia e kullës më të gjatë do të jetë 110 metra, ndërsa sipërfaqja e truallit ku do të hedhin 7 4 kullat është rreth 1430 metra katror. Godina shumëkatëshe do të ketë 3 kate nën tokë, me sipërfaqe ndërtimi 4289 metra katror, ndërsa sipërfaqja e ndërtimit mbi tokë është 21455 metra katror. 4 godinat shumëkatëshe do të ndërtohen në një zonë që ka densitet ndërtimesh, por dhe densitet lëvizshmërie automjetesh në çdo orë të ditës, për shkak të afërsisë së saj me sheshin Liria. Projekti shumëkatësh pritet të realizohet brenda 60 muajve. Leja për të u dha në shkurt të vitit kaluar nga Këshilli Kombëtar i Territorit dhe Ujit, i drejtuar nga kryeministri Edi Rama. Me prishjen e godinave 2 dhe 3 kate mbi të cilat do të ndërtohen kullat, qyteti do të humbë një nga banesat e stilit Liberty dhe neoklasik, dhe gjithashtu një nga 12 instalacionet e shtegut të dyrëve të vjetra. Projekt ky financuar nga Bashkimi Evropian në kuadër të programit EU for Culture.